Në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, po trajtohen në total 199 pacient të konfirmuar COVID-19. 19 janë në terapi intensive, 5 pacient janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, betejën e kanë humbur ndaj COVID-19 dy qytetarë, një 59 vjeçar nga Tirana dhe një 73 vjeçar nga Elbasani. I shprehim ngushëllimet familjarëve.